Doja t'ju bëja me di edhe një herë partive politike, që fushata zgjedhore fillon në datën 22 maj. Kjo si pas përcaktimeve të kodit zgjedhor. Dhe, po citoj nenet të cilat pasqyrojnë faktin që neni 77, fushata zgjedhore, fillon 30 ditë para datës së zgjedhjeve dhe përfundon 24 orë para datës së zgjedhjeve. Në nenin 172, ka parashikuar sankcionet të cilat shkelin parimet e kodit. Thuhet, shkelja e ndonjërit nga parimet e përgjithshme të përcaktuara në nenet 3 dhe 4 ose 5 të këtij kodi, në rastet kur kjo shkelje nuk ka ndikuar në rezultatin e zgjedhjeve, përbën kundravajtje administrative dhe dënohet me gjob nga 100.000 deri në 500.000 lekë. Që do të thotë, do të kalojmë tek parimet e përgjithshme, neni 3, pika 5, në të cilën citohet se subjektet zgjedhore janë të lira të bëjnë paraqitjen e programeve të tyre zgjedhore në çdo formë dhe mënyrë të ligjshme. Dhe forma dhe mënyra e ligjshme është që ajo të fillojë në datën 22 maj. Ju bëj me di edhe njëherë partive politike të ndalojnë fushatën deri në datën 22 maj. Në datën 22 maj, kjo fushat fillon për gjithë subjektet zgjedhore të cilat do garojnë në mënyrë të barabartë në zgjedhjet e ardhshme elektorale. Në rast se do të gjejmë edhe në rast se partitë politike do të vazhdojnë, atëherë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të marrë masa të cilat janë parashikuara në kod.